Shpërngulja e Mumin Efendiut nga Rahoveci në Pazar të Ri. Transferimi i Mumin Efendiut në Rahovec ishte një ulje e tij në karrierë, por këtë edhe më keq e përjetonte gruaja e tij Faketa, bija e një beu me famë në atë kohë siç ishte Kamil Beu. Ajo nuk ishte mësuar të jetojë në një vendbanim rural, siç ishte Rahoveci në atë kohë. Ajo kishte jetuar deri atëherë si një princesë e vërtetë, e rrethuar me privilegje, kushte shumë të mira materiale. Në Pazarin e Ri prej Gavinin, atje kishte shtëpinë e madhe dhe të bukur me kopshte e pemë për rreth lumit të Rashka në lagjen Çukovac. Kishin pasuri të patmundshme dhe dyqane. Atje kishin edhe shërbetore që kujdese për fëmijët dhe punët e shtëpisë. Gjithashtu kishin pasur në atë kohë edhe lidhje telefonike në shtëpi, po ashtu edhe veturë zyrtare, që për atë kohë ka qenë diçka e jashtëzakonshme. Duke e pasur parasysh këtë situatë, ishte shumë normale që të mos e ngjej veten mirë. Prandaj, ajo nuk mundi të durojë më shumë se 3 vjet dhe i shkroi letër ministrit të drejtësisë që të mundësohet që të kthehet në Pazarin e Ri me detyrë zyrtare, përkatësisht që Mumin Efendiu si gjykatës shariatik, kurse ajo të kthehet në funksionin e porotës që i kishte ushtruar deri më atëherë në Mitrovic dhe Rahovec. Mumin Efendiu ka qenë edhe poliglot i vërtet, i cili përveç gjuhës amtare shqipe, fliste shumë bukur edhe serbishtën, turqishtën, arabishtën dhe madje gjermanishtën. Gjithashtu edhe i Faketja, gruaja e tij, e ka folur serbishtën, shqipen, turqishtën dhe gjermanishtën. Babai i saj kishte sjell profesor në shtëpi për ta mësuar gjermanishtën. Ajo gjatë proceseve gjyqësore thuhet se ka qenë shumë e ashpër gjatë kryerjes së funksioneve të porotës, duke qenë këmbëngulëse në kërkim të zbatimit të ligjit. Kamil Beu kishte qenë po ashtu edhe këshilltari i mbretit, por këtë detyrë e kishte ushtruar vetëm me rastin e ardhes së mbretit në Pazar të Ri. Letrën drejtuar ministrit, ajo dërgoi nëpërmjet vëllait të saj Ejub Beut, i cili kishte qenë student në atë kohë në Beograd. Fillimisht, ministri nuk kishte dashur që ta pranojë letrën, por më vonë me insistimin e Ejub Beut e pranon letrën dhe në prezencë të tij e aprovon këtë kërkesë, duke i thënë se kur të arrishë në shtëpi, Londrit Mumin Efendiu do të jetë duke i përgatitur teshët për të shpërngulur në Pazarin e Ri dhe vërtet ashtu kishte ndodhur.